Arginatura në kufirin darës mes Lezhës dhe Shkodrës rrezikon të dëmtohet për shkak se në të gjithë segmentin e kësaj arginature ka rreshqitje të mëdha, por edhe vetë drejtuesit automjeteve dhe banorët e zonës apelojnë për ndërhyrje pasi situata vijon të jetë tetë emergjente. Këto pamje tregojnë çarjen e arginaturës së Torovicës në kufirin mes Lezhës dhe Shkodrës. Si për arginaturës, kalon rruga automobilistike, por prej kohësh arginatura ka pësuar ulje duke rrezikuar të çahet e plot. Arginatura ka jo vetëm funksion mbrojtës nga përmbytjet, por shërben dhe si rrugë për drejtuesit e mjeteve, të cilët tani më shprehen se janë duke rrezikuar kalimin mbi arginatur. A ça rruga ndaçë çohet sa të korti ndaç çohet makina edhe ashtu. Ka 3-4 vjet. 3-4 vjet. Po, edhe nuk interesohet kurkush se nuk i intereson shteti. Jo, ashtu rënua për çdo ditë. Sa të futen gërkesa trona, në gjithë vlogji ka shkuar, veç kur ta vë ditë sopash. Shoferët kërkojnë të merren masa pasi afrimi i dimrit mund të përshpejtojë agravimin e situatës. Problem shumë asht, sepse nesër me dalë si që ka ken uj dikur e përmytja, dikur, i hera kjo se përbalon ma. Problematike se makinet, kur vinë në atën këtë qame, i në goma top, atë në qame dhe qatë goma, më kanë dodhë mu. Kjo arginatur shërben si prit mbrojtëse për zonën e Torovicës e cila përmbytet shpesh, ta her që ka reshet e tendura shiu.